që mund të duke si një ridimensionim. Në fakt një është një vazhdimësi e 2020-2024, pra është kontinuiteti i procesit Berlinit, apo ka ndonjë element diferencues kur plasim për planin e ri, përveç aspektit financiar që janë 6 miliardët që do të akordohen nga data 16? Ka pa tjetër vazhdimësi, dhe vazhdimësia kryesore lidhet tematikisht gjithmonë, lidhet me katër lirit e tregut. Ato janë, si tuash, zemra dhe baza e planit, këti planit të ri, si që ishte dhe planit veprimit për periudën 2020-2024 për tregun e përbashkët rajonal. Dhe këtu futen, nosha nuk kam nevojë të përsëris, për liria mobiliteti, liria lëvizjes e njerëzve, liria lëvizjes madhrave, e cila në mënyrë në masën më të madhe rregullohet nga kuadri ligjor i ceftës, lëvizja lirë e kapitalit dhe investimeve dhe pashu levizia apo shkëmbimi i shërbimeve me zvëndeve të Balkanit përëndimor. Pra mund të konsiderojmë një vazhdimësi? Një element i ri që mendoj është i rëndësishëm në këtë plan të rive primi, është rëndësia që jepet forcimit dhe zhvillimit të kapitalit njërzor. Si mas informacionit tim, është diçka në fakt që është diskutuar prej dy viteve, është një iniciativë e Shqipërisë, është një kontribut që Shqipëria ka sjellë në këtë plan veprimi, dhe është në farë mënyrë edhe përgjigje e sfidave të rajonit që lidhen me migracionin, me migrimin drejt vendeve të BE-s, me po themi paksimin e numrit të forcës punëtore, kryesisht asaj të kualifikuar e kështu me radhë. Por ka patjetër një dimension shumë të rëndësishëm ky plan veprimi që lidhet me, po themi, ose që ndërlidh më mirë tregun e përbashkët rajonal me pikërisht planin e BE-s për rritjen dhe reformat në Ballkanin Perëndimor që ju sapo përmendët. Në të vërtetë, shumë prej, me sa kam parë, shumë prej propozimeve dhe fushave të bashkëpunimit janë, si thuash, para përgatitje për integrimin e këtyre vendeve në tregun e përbashkët evropian. Dhe kjo në të vërtetë ka qenë edhe një prej temave të diskutimit si në samitet e më parashme, por besoj dhe sot, për të krijuar një lidhje më të mirë politikë bërjes mes atë çfarë bëjmë me Bashkimin Evropian dhe samitit që do jetë për pak javë të mes Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian dhe çfarë bëjmë në rajon. Dhe do i kthejmë kësaj teme ndoshta pak më vonë. Ky është edhe zotimi i kancelarit Scholz, por do të kemi kohë ta diskutojmë më gjatë. Dua edhe një pasqyrim gjykimi nga ambasador Bimo. Ambasador, një dekadë më vonë nga iniciativa e kancelares Merkel aso kohe, sot në një etapë tjetër të kancelarit Scholz. Ku ishin diferencat dhe nëse bëjmë një përmbledhje në makro, cila është pasqyra që kemi nga procesi i Berlinit? Procesi i Berlinit është vërtet një iniciativë shumë kuptim plot, i ka dhënë një shtytje bashkëpunimit rajonal dhe afrimit të vendeve në Bashkimin Evropian, qëllimi për cilin edhe u thirr. Po unë mendoj që si në çdo aspekt të jetës, ajo që ndodh në një përvjetor si ky, në 10 vjetorin, bëhet një bilanc midis pritshmërive dhe realitetit. Kam përshtypjen që unë vetë në 2014 sapo kisha vajtur ambasador në Vjenë, dhe pritshmëritë ishin jashtë zakonisht të mëdha, që ky proces do bënte çuditëra. Pra do ishte ajo skela që do ndihmonte ndërtimin e pallatit të asaj godinës ku ne do bëheshim, do afroheshim më shumë dhe mundësisht ishim dhe anëtar në BE, ndërsa sot vazhdojmë dhe mbetet skela. Dhe siç apo ndërton kjo skelë, vazhdojmë dhe mbetemi ke fjalët 6 miliardë tu 7 miliardë atje. Dhe në çështë do fokusohem tek funksionin pas që kishte ky proces, pra afrimi Bashkimit Evropian dhe nxitja e bashkëpunimit rajonal. Më duket që nuk e ka arritur qëllimit, do hezitoja të thosha fjalën dështimi plot, po është aty afër, sepse kur shikon fjalimet e Vučić dhe të Kurtit në OKB, shikon që Kosova e Serbia nuk janë kur farë më afër se sa kanë qenë në 2014. Kur shikon se si sillet Bashkimi Evropian me atyre që Serbia i konsideron marrëveshje të firmosura kur është në takim dhe pastaj thotë që nuk kishte marrëveshje dhe Bashkimi Evropian thotë kishte marrëveshje. Apo kur Borrell heziton të emëroj me emër se kush janë ata që janë pro Putinit në Ballkan dhe heziton të thotë Serbia, për thotë në Ballkan ka dashamirës të Putinit. Pra në këto kushte kur BE-ja nuk merë përgjegjësit që duhen, dhe edhe kancelaria Merkel dhe kancelaria Scholz, në qëse do donin vërtet që gjërat të lëviznin në Ballkan do duhet i thoshin gjërat me emrin e tyre të vërtet, dhe procesi politik në Ballkan nuk mund të nxitet nga neve vetë, se ne prandaj dëm procesin e Berlinit që të na nxisnin këta që janë me influencë dhe që kanë në dorë edhe mekanizmet ekonomik, po edhe politik.
Ambasador Kurthoni, po të donin flisni për çështje vullneti. E në qoftë se jemi tek motivet dhe objektivat e deklaruar procesit të Berlinit një dekadë më parë, po më thoni që me optikën e parë sot ka qenë çështje vullneti ky lloj stagnacioni të qëndruarit, momente caktuara e kemi parë si një pararëndje, si një uvertyrë për shkuar në procesin e integrimit. Sot a ju duket një metodologji zvarritje? Nuk ka asnjë gjë të qëllimshme, të gjithë veprojnë në kuadrin e rrethanave në cilën ndodhen. Pra ka një situatë politike të tillë me një luftë në Europë, me një Kinë konkurim, me një mungesë të gazit nga Rusia, me një situatë ekonomike, me një milion probleme të tjera, të cilat kufizojnë zonën e veprimit politik të liderëve evropian. Po me këtë nuk dua ti justifikoj apo ti mirë kuptoj. Unë thjesht po fotografoj situatën. Situata është e tillë që procesi i bashkëpunimit rajonal është nuk ka pasur një progres të dukshëm dhe nuk duket të ketë në momentin që Serbia sillet ashtu siç sillet në rajon, nuk duket që të ketë një ndryshim. Dhe me kryeministrin Kurti, këto gjëra nuk ecin më si më përpara, sepse o do ketë njohje të Serbisë për Kosovën në mënyrë që të zhvillohen marrëdhëniet normalisht ose gjëra do ngjesin. Në këtë këndvështrim, pozicioni i liderëve të Bashkimit Evropian unë do të dëshiroja të ishte më pohus, por edhe më i vendosur, por ata veprojnë në kushtet e tyre politike dhe unë kam mirë kuptim plot për situatën në cilën ndodhen. Bashkëpunimi ndërrajonale, sidomos raporti kompleks mes Kosovës dhe Serbisë do të meritojë më shumë minuta analize. Sotja Liaj, në retrospektivën tuaj dhe me optikën e këtij momenti, me lajtmotivin e deklaruar dhe objektivat që do duhet i kishte parafruar minimalisht, a ja ka vlerëtur një dekadë proces Berlini? Unë besoj që ne duhet të shohim se çfarë kemi bërë ne? Ne duhet të integrohemi në familjen evropiane. Europa është e integruar. Pra janë 27 vende e kanë mbyllur atë kapitull. Çështja është që pse sot mbas 10 vjetësh vazhdojmë dhe themi tregu i përbashkët rajonal 2, sepse sot është firmos tregu i përbashkët rajonal 2. Dhe nuk ka asnjë gjë, është vazhdimsi totale e të parës, sepse kur flasim për tregt përbashkët janë 4 lirit, siç u tha, 4 lirit dhe pse ngeli? Çfarë ndolli? Çfarë është arritur në raport me Katalinë, cili është bilanci që kemi? Cili është bilanci që kemi? Ne, unë e shoh nga këndvështrimi i Tiranës, si një qytetar i Republikës së Shqipërisë. Dhe çështja është, pyetja shtrohet shumë e thjeshtë. Çfarë ndolli? Okej, Gjermania ka problematikat e saj, është motori i Evropës, etj. Por Gjermania, duhet themi edhe faktin tjetër që nuk e ka humbur asnjëherë interesin për Ballkanin. Pra edhe në momentet kritike të saj, të kapërcimit pra, ose tranzicionit pushtetit nga CDU-ja, pra largimi i kryeministres, kancelares Merkel, ardhja e SPD-s,